Komedia e zezë Shpërthimi i qenit, shkruar në vitin 1984 nga Sean Clark, vjen me nota të aktualitetit shqiptar në skenën e teatrit të Metropolit. Në regjinë e Kastriot Ramullarit, tema e familjes është tema bazë veprës. Kryesisht të rinjt, këtu janë tre personazhe të rinj në fakt, kërkonin të gjenin një lloj orientimi pas revolucionit seksual dhe pas zhgënjimeve dhe dëshpërimeve që solli ai përveç dhe të mirave të tjera. Dhe një forcave të tjera, forcave që i rikëtheheshin besimit të këzotit, të krishti, dhe në thelb kjo përmban këtë konfliktualitet të një periudhe transitore, ku forcat ndryshme kërkojnë të rigjenë vetë vete në kushtet e reja që dalin. Ka një paralelet fort me realitetin e sotëm shqiptar, ku transicioni ishte i vështirë dhe forcat të shkuara, të kaluara kërkojnë të jenë protagonistë dhe forcat e reja që kërkojnë gjithashtu një lloj protagonizmi brenda besimit të tyre. Pse nuk donte Billi të vinte në New Orleans? Jo, pra Billi donte të shkonte në Kansas. Po shkoi në Kansas ai? Në Kansas është ai. Po ti pse nuk shkonte në Kansas atëherë? Sipas regjisorit, kjo pjesë është një komedi karakteresh, ku perceptimi që secili prej tyre i bën situatës në të cilën ndodhet, sjell konflikte që shpeshherë marrin trajta komike e shpesh dramatike. Kjo lloj ndjeje e personazheve, ky ngurim, ky hezitim për të zgjidhur problemet dhe në vend se të marrin fatin e tyre në duar, të ta organizojnë, të çojnë nënën për ta vizituar, që ta konstatojnë apo të marrin të rregullojnë shtëpinë, konflikti sjell gjëra të tjera në përballjet e tyre. Në zgjidhjen e problemit dalin vese, dalin cenet në plan të parë, dalin mëritë e trashëguara. Armela Demaj i jep jetë Naomit, një personazhi revolucionar, i ngjashëm edhe me vetë atë. Nuk është dakord me mënyrën se si zhvillohen pëlqimet ose gjuaj tjetë që ndodhin me banorët e tjerë të këtij qytetit në jetën e saj. Por revolucionare është në kuptimin e plot të fjalës, në të gjitha aspektet e jetës, sepse kërkon që të ndryshoj, që në krye ka kërkuar që të ndryshoj mënyrën se si jeta zhvillohet edhe mënyrën se si njerëzit konceptojnë, por nuk ja ka arritur, e vetëm gjë që ka arritur është që të shkatroj veten e vetë. Në kokën e secilit personazh, të cilët jetësohen nga aktorët Shqyri Çaushaj, Laura Nezha, e Parashqevi Halkaj, flen ëndra për një jetë më të mirë. Premiera vjen me 6 dhjetor në salën Çehov të Teatrit të Metropolit.